Skuadrat e Superligës vazhdojnë fazat e tyre përgatitore, ndërkohë që nuk mbeten pas edhe me lëvizjen dhe mercato. Për skuadrat e Turqisë dita e hënë dhe e martë paradite ka qenë disi e kushtëzuar nga kushtet klimaterike. Kurreshit e shiut i kanë detyruar disa ekipe të stërvite në palestër dhe pjesërisht në fush. Një ndër emrat më të përmendur në këtë fillim janari për lëvizjet e mercato është Tirana. Tek Bardhë dhe Blut largohen dy emra të rëndësishëm në repartin e mbrojtjes si Imami dhe Kërçiku, dhe afrojnë lojtarë të ekipeve të rinjve si Andri Stafa dhe Alban Çeku. Duke ju bashkuar grupit të lojtarëve që kanë kaluar nga ekipet zinxhire tek ekipi i parë, si Çelhaka, Muçi dhe Ismail Gjeci, një konfirmim këy mënyrës së re të menaxhimit të elementëve të brendshëm. Ndërkohë Bardha Blu është veshur sërish edhe sulmuesi Mario Morina, një ish i Tiranës që rikthehet tek ekipi ku është zbuluar. Sa i përket largimeve, Imami është më pranë Skënderbeut, ndërkohë që po insiston për të edhe Bylisi. Kërçiku i kërkuar nga Partizani dhe Bylisi ka vendosur të firmosë për rivalet e përjetshëm të Bardha Bluve, duke mbyllur kontratat me kampionët në fuqi deri në fund të këtij sezoni me opsion rinovimin. Bardhë Blut ka në program 3 ndeshje miqësore në këtë grumbullim të Antalias, të mërkurën me Alanya Sporin, më pas në datat 11 dhe 15, përgatësisht me hungarezët e Mozokovejt dhe polakët e Korona Kielce. Ndërkohë te Kuksi nuk ka askush ndërmend për mercato. Stafi teknik i cili ka në dispozicion 23 lojtarë, pas largimit të sulmuesit Mirlin Daku, maksimumi do të shohë për ndonjë lojtar alternativ, pasi formacioni është i plot. Verilindorët kanë programuar 2 ndeshje miqësore në Turqi, më 11 janar kundër turqëve të Malatya Sporit dhe më 16 kundër rumunëve të Politeknika. Te kampi i Partizanit të gjithë punojnë të shkëputur dhe të mbyllur në dispozicion të trajnerit të ri Adolfo Sormani. Për momentin i larguar nga kampionët në fuqi është Yasir Hasani dhe pritet gjithashtu largimi i Esat Malës, që nuk ka shkuar me skuadrën në Turqi. Vllaznia po zhvillon fazën e saj përgatitore në orë, ku ka programuar 3 ndeshje miqësore, ndaj Progradecit më datë 11, Strugës më 14 dhe Bylisit më datë 16 janar. Për momentin shkodranët kanë afruar vetëm mbrojtësin Mevlana Dili nga Shkupi dhe janë në kërkim të një sulmuesi.